Tiron, duhet kalojmë tek një temë tjetër që ka të bëjë me Gjestin dhe me Eglin. Në emisionin në Post Big Brother, në fakt u përmend edhe instruktori i Eglit si pasojë e daljes së disa fotove në publik. Megjithatë, duket se instruktori Mario pati një reagim të dielën, ku bëri një ironi të vogël duke thënë që thjesht instruktori, pra si tha Egli që në Post Big Brother që tha ai është thjesht instruktori. Por fansat kanë publikuar disa foto në fakt në një vend që ishin të dy bashkë në të njëjtin vend. A mund të na thoni pak Egli dhe Gjesti, a janë bashkë e para dhe e dyta? Çfarë po ndodh pra? Ka pasur një raport mes Eglit dhe Marios, apo mundohet Egli që ta fsheh këtë raport? Okej, tani nga lëvizjet e fundit që ka ndodhur, që Egli ka hequr disa nga postimet në rrjetet sociale dhe konkretisht ka hequr fotografitë e martesës me Gjestin, por njëkohësisht edhe Gjesti ka hequr të gjitha fotografitë nga Instagrami i tij. Është një lëvizje që ka ndodhur në të njëjtën kohë, kjo më çon të dyshoj shumë në qoftë se ato të dy nuk janë bashkë. Unë mendoj që është një veprim i mirë menduar, sepse po të mos ishin bashkë, ato nuk do të kishin bërë lëvizje në të njëjtën kohë të dy. Mendoj që është një mendim i mirë vepruar, një formë e marketingut për ta mbajtur publikun afër vetes deri në momentin që Gjesti do të nxirrte këngën e tij të parë, një projekt që në fakt Gjesti është duke e punuar së bashku me produksionin i cili e ka marrur përsipër që ta punon këtë projekt. Ndërsa në raportin e Marios edhe të Eglit, në fakt unë e kam komentuar në këtë formë që është e turpshme të komentojmë gjëra të cilat kanë ndodhur vite më herët. Ky raport po sillet për herë të dytë në median rozë. Është komentuar një herë në vitin 2023 që Egli në atë kohë ka bërë edhe një status që ka ofenduar të gjithë gazetarët edhe ka shkruar që nuk e lini Robin rahat të del edhe me shokun të saj, do me thënë ka qenë një fotografi që është bërë publike në një pishinë ku Egli ka qenë me Marion duke kaluar momente vere, momente të bukura, ndërsa fotografia e cila ka ndodhur në Budapest ishte e shkrepur fotografia në të njëjtin vend nga të dy, më le për të kuptuar shumë se mund të kenë ndodhur edhe për faktin të ndonjë provokimi të, sepse Egli, si duket gjithmonë ka qenë në kërkimin e çelësit të karrierës së saj, edhe Mario ka qenë dikur një instruktor, ndoshta ka qenë atëherë në atë kohë ka qenë i pamartuar, sepse nuk e di si e ka patur statusin, tash e di që është i martuar, edhe kanë luajtur ndonjë mekanizëm për të arritur të marrin vëmendjen e publikut. Por, mënyra se si e solli Egli interpretimin e rrëfimit dhe mënyra se si e shpjegoi, mendoj që la për të keq kuptuar te publiku, që publiku të interesohen edhe ta nxjerrin këtë fotografin. Unë mendoj tek dhe do t'ju jap një mesazh fansave të Gjestit. Ne nuk duhet ta gjykojmë Eglin apo ato nuk duhet ta gjykojnë Eglin për atë që Egli ka bërë në të kaluarën e saj. Ne Eglin e kemi komentuar për qëndrimin e saj në shtëpinë e Big Brotherit dhe për marrëdhënien e Gjestit. Dhe sa e ulët do të ishte dhe sa do të ishte lënduar në fakt Gjesti, duke e parë që nga fansat e tij ndaj të dashurës së tij, nëse mund ta quajmë kështu, po nxirren fotografi që janë shumë të ulta. Tani Mario me pa dëshirën e tij po bëhet personazh publik dhe po komentohet për një diçka që është thjesht një foto dhe nuk ka asnjë lloj argumenti tjetër që ato të dy mund të kenë patur një lidhje dhe ne duke patur një shoqërinë tonë mundemi të ikim edhe në Budapest, mundemi të ikim edhe në Austri, mundemi të bëjmë gjëra shumë të bukura dhe nuk ma merr mendja që Egli dhe Mario kanë patur një histori të dy së bashku. Por, gjithsesi, Egli vazhdon të jetë pak e keqkuptueshme në mënyrën se si interpreton gjërat dhe mendoj që shpjegimi që bëri Egli, krahasuar me shpjegimin që ka bërë në vitin 2023, i detyroi fansa që të sillen pak arrogant në situatën e marrëdhënies mes Marios edhe mes Eglit. Tiron, po publikimi që bëri, po themi, Mario të dielën, një ngacmim, a ishte kjo për të treguar që në fakt ka pasur një marrëdhënie, apo thjesht ishte një reagim për të tërhequr vëmendjen e mediave nga Mario për të qenë qendër të mediave? Mendoj që është kjo e dyta më së shumti që Mario ka dashur në atë moment, se nuk e dim se çfarë shoqërie ka, mund të kenë një shoqëri shumë të hapur mes njëri tjetrit, mund të kenë një afrimitet shumë të madh edhe. Ndoshta Mario dhe Egli është sqaruar në këtë gjënë që ne nuk kemi asnjë gjë, po hajt e përdorim si mundësi dhe të jemi në qendër të vëmendjes, sepse nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë fotografi ku Egli dhe Mario kanë patur diçka më intime se aq, domethënë edhe mendoj që Mario e ka kapur këtë pikën për të qenë në qendër të vëmendjes, edhe ndoshta ka reaguar pak me ironi për të bërë edhe një lloj shakaje që ngaqë ai e ka ditur që publiku do ta merr në këtë gjë, se realisht po të shkruash ishte thjesht një instruktor, të jep të mendosh krejtësisht diçka tjetër, sepse ka patur diçka më shumë në këtë mes, por nga natyra që ne kemi njohur në Big Brother të Eglit, një vajzë që e kërkonte dashurinë me patjetër, një vajzë që e kërkonte shtratin me Gjestin me patjetër, një vajzë që e kërkonte që ngriste zërin e saj në gjithçka, një vajzë që tregonte që ka një nishan në këmbë edhe e bëri aq të madhe punën e nishanit, një vajzë që foli për ish të dashurin e saj publikisht, foli për Olsin fjalët më të mira dhe e pranoi takimin me Olsin, një vajzë që foli për një nga problemet më serioze në shoqërinë tonë, që është ankthi dhe depresioni, mendoj që nuk do ta kishte aspak problem të tregonte edhe një histori tjetër të jetës së saj në qoftë se do të ishte e vërtetë me Marion. Të paktën nga të gjitha banorët që kanë qenë brenda shtëpisë, Egli më është dukur më koherente me publikun në bazë të sinqeritetit që ajo ka shprehur brenda rrëfimit të historive të jetës së saj. Dhe duke njohur karakterin e Eglit, ma besoj që nuk do ta kishte fare problem ta shprehte ndonjë fjalë apo emocionet për një të kaluar në qoftë se do të kishte patur me Marion. Edhe pse sot Mario është i martuar, po derisa Mario ka bërë këtë reagimin, nënkuptojmë që gruaja e Marios e ka parë këtë reagimin dhe mendoj që gjërat janë shumë të qartësuara dhe nuk ka një histori të tillë në këtë mes. Tirona, kemi dijeni se cilët janë projektet e ardhshme të Eglit dhe Gjestit, thënë kjo pas disa deklaratave paralajmërimeve që kanë bërë si Gjesti dhe Egli? Ok, tani Gjesti është duke punuar një këngë, të cilën e ka publikuar fotografinë në Instagramin e tij që pritet të del së shpejti. Nga uh, fotografia mund të shikojmë një djalë me botë uh, shumë të madhe, me shumë ngjyra, domethënë një djalë që ka uh, ca rruza në kokë që simbolizojnë botën e fëmijëve, domethënë një botë që Gjesti e ka shprehur gjithmonë brenda shtëpisë së Big Brotherit. Mendoj që do të jetë një këngë e cila do të i afrohet karakterit të Gjestit dhe natyrës së tij si të gjitha këngët e tjera që i ka nxjerrë. Egli ka vazhduar me uh, kontratën e saj të parë, ne e dimë shumë bukur që Ledioni në natën e finales ju dha të katër finalistëve një kontratë një mujore që të reklamojnë dhe të përdorin makinat e një nga kompanisë që kishte bërë surprizë në shtëpinë e Big Brotherit. Mendojmë që mendoj që do të ketë një bashkëpunim mes Eglit edhe Gjestit, sepse nuk ma merr mendja që produksioni do të toleronte që klikimet të binin në tokë në këtë moment, në këtë kulminacion të karrierës që është Gjesti edhe Egli, duke u bazuar që këngët publikohen në kanalin zyrtar që dikur ka qenë i Luiz Ejllit, domethënë kanali i YouTube-it ka qenë në emër të Luiz Ejllit, dhe me qëndrimin e Gjestit në shtëpinë e Big Brotherit kur Gjesti mori nga valixhja e tundimeve në zarfin e kuq mesazhin nga vllau i madh që mundeshte të bën një këngë në shtëpinë e Big Brotherit, kanali automatikisht u kthye nga Luiz Ejlli në Top Media Music dhe nënkuptojmë që domethënë të gjitha këngët dalin në kanalin e Top Media, në kanalin e Top Channelit dhe me patjetër që nuk do ta humbte mundësinë për të patur një këngë mes Eglit edhe Gjestit në këtë dashuri kaq të madhe dhe në këtë shikueshmëri që në fakt realisht është e frikshme ndaj dy këtyre personazheve.